Opozita ka reaguar pas një publikimi që Kryeministri Rama ka bërë në rrjetin social për uljen e çmimeve të naftës në tregun ndërkombëtar. Deputeti Florion Mima ka korrigjuar shifrat e Kryeministrit duke ju referuar një raporti global për çmimin e naftës. Vetëm në 3 mujorën e fundit, në Greqi çmimi ka rënë mbi 9% dhe jo 5.3, siç deklaron Kryeministri, ose 70% më shumë. Në Itali çmimi ka rënë me 6.7% dhe jo me 4.8%, siç deklaron Kryeministri, ose 40% më shumë. Në Francë, çmimi ka rënë me 7.4 dhe jo me 4%, siç deklaron Kryeministri, ose 85% më shumë. Me këtë qëndrim, sipas zotit Mima, Kryeministri po bëhet krah i importuesve. Në shkallë globale, çmimet e shitjes me pakicë të karburanteve vetëm gjatë 3 mujorit fundit kanë rënë mesatarisht me 16.2%, pa përmendur këtu që vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës çmimi ka rënë nga 3 dollar galloni në 2 dollar galloni, pra 50%. Pyetja e sotme për Kryeministrin është se përse ai, duke fshehur shifrat e vërteta, u bëhet krah klientëve të tij, të cilët e blejnë naftën tregjet ndërkombëtare shumë më lirë se një vit më parë, ndërkohë që ja sheshin shqiptarve me çmime pothuajse të pandryshuara. Duke komentuar shifrat, deputetja e Partisë Socialiste Blerina Gjulameti ka pohuar se nuk ka dallim mes uljes së çmimit në Shqipëri dhe në Europë.